Makina të parkuara ku dhe si të munden, objekte shumë pranë njëra tjetrës, është kjo panorama që shfaqet në shumë rrugë dhe sheshe mes pallateve në qytetin e Durrësit. Situata është gati e njëjtë si në lagjet e qendrës së qytetit dhe në ato periferike. Hapësirat publike po të kuren çdo ditë më tepër në qytet, ndërkohë që më të penalizuarit duket se janë fëmijët. Të qëndrosh në sheshe përpara pallatit tashmë është një sfidë për ta, ndërkohë që asgjë bëhet fjalë për kënde lonjrash dhe mjedise të gjelbëruara. Problematikët e ngrejnë dhe vetë banorët e lagjeve, kryesisht më të rriturit. Ata shprehen se fëmijët janë në të drejtën e tyre për të luajtur jashtë shtëpive, por ky duket një mision i pamundur. Shumë fëmija kanë drejtën e tyre të lozin. Por neve si moshatare, si të smure, si pensionista me tensione, me diabete, me ashtu, kemi shqetësime tonë. Është problem, për neve është problem. Në rrugë kemi një shesh për para dy palateve të atje, aty lozin, bëjnë, aty parkojnë makina, aty banë portës, i bje me topë, bje topi në abortë, grindemi edhe me fëmijit, edhe me familjarët, e kemi shumë probleme. I lutem këtë kemi shqetësi. Ne kemi të drejta tona, duam rehatin tonë, qetësin tonë, po edhe fëmija duam një këndë lojra të lozin të kemi. Normal që duhet të ishë, se fëmijit hipin të mbukeri aty edhe rëdzohen nga mbukeri, kam pa unë disa herë. Edhe unë ku kam qenë e vogël hipje gjithmonë aty, rëdzohesha gjithmonë, po prap hipje gjithsesi. Po këta kam bëjë një investim koti aty, do me thënë, kanë regulluar dhe gjasme kanë regulluar. Për më të rriturit sot është sfidë, mirëritja e fëmijëve dhe mungesa e hapësirave për ta është problemi kryesor që sipas tyre vetë fëmijët hasin sapo dalin nga shtëpia. Marë lodhë shkët me biciklet. Qa dhe me? Ku të shkënë këllë me? Ne i rritëm tonët, po këto që i kam për të rritur tani. Është më e vështirë tani për të rritur fëmijët? Shumë. Ne i linin dhe 10 natës, bënin qef, aty e kam pas shpim për para, lozin apa do laba, gjithë ditë, si njiste njeri me dorë, tani ke frik t'i lesh, ke frik, zoti t'i ruaj. Mjafton të qëndrosh vetëm pak minuta në një lagje, në një blok palatesh, për të kuptuar situatën ku ndodhemi.